Inflacioni në muajin korrik i matur nga metodologjia e Eurostat rezultoi 7.2% ose 0.3% më pak se matjet nga metodologjia kombëtare. Sipas Instat, ndryshimi vjetor i matur nga indeksi i harmonizuar i çmimeve të konsumit në muajin korrik 2022 është 7.2%. Rritja më e madhe e çmimeve në Shqipëri vjet re se aplikohet në produktet dhe shërbimet më të domosdoshme jetësore. Një rritje me 14.5% vërehet në grupin transporti, çka lidhet me rritjen e çmimit të hidrokarbureve. Për të vijuar më tej me grupin ushqime dhe pije jo alkolike me 12.4%, ndërkohë në produkte të tjera më pak të domosdoshme, vjet re se rritja është më e ulët. Grupi pije alkolike dhe duhan ka shënuar rritje me 4.5%, qira, ujë, lëndë djegëse dhe energji me 4.4%. Mobilim, pajisje shtëpiake dhe mirëmbajtje me 4.2%, veshje dhe këpuc me 3%, hotele, kafene dhe restorante me 2.8%, mallëra dhe shërbime të ndryshme me 2%, shërbimi arsimor me 1.2%, shëndeti me 1.1%, komunikimi me 0.7% dhe grupi argëtim dhe kultur me vetëm 0.6%. Referuar këtyre statistikave, monitor raporton se ndryshimi mujor i matur nga indeksi i harmonizuar i çmimeve të konsumit është 0.6% në muajin korrik 2022. Ky ndryshim është ndikuar kryesisht nga rritja e çmimeve të grupit ushqime dhe pije jo alkolike me 1%, pasuar nga grupet shëndeti me 0.8%, pije alkolike dhe duhan me 0.7%, veshje dhe këpuc me 0.5%, shërbimi arsimor me 0.3%, qira, ujë, lëndë djegëse dhe energji, mobilim, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje, komunikimi dhe hotele, kafene dhe restorante me 0.2% secili, ndërsa çmimet e grupit argëtim dhe kultur ulën me 0.1%. Inflacioni i korrikut në Shqipëri ishte në mesataren e eurozonës 9.8% e katërta në Europë për inflacionin e ulët.